Sot jam këtu për të falënëruar me mirë njohje Aleancën e Atlantikut të Veriut, e cila hodhi posht për pjekjet e edhirams për të mashtruar këte Aleancë dhe për ta ndërthurur atë në aferën megakorruptive të portit të dursit Rama Alalabar. Vizitat në seli të Ramës, gjashkës dhe presidentit me një agend Porto Romanon dhe mbështetjen nga NATO për mbylljen e portit të dursit shënërimin e ti de facto pasuri shumë miljardëshe të edhiramës dhe klanit të ti mafjozë klani më rëzikëshëm në Europë dhe miljardjerit të emirateve Al-Alabarë janë një histori e turpshme, e turpshme, janë një përpjekje monstruoze për të veshur me petku e aleancës për të mbuluar vjedhje në madhe të të mershme që po i bëhet prons publike të shqiptarve. Shkelmimin e interesave strategike të Shqipëris dhe Natos. Në gjdo vend, në këtë situat, kreu i shtetit, do të kishtë e mledhur këshilën e sigurisë komtare dhe do gozhdonte kryetarin e qeverisë për këtë veprim mafios, për këtë aferë mafioze, që kërkon me shdo kusht të bëhet miljardier me pronat publike të shqiptarve dhe të kërcnoj në mënyrë palcore sigurin e Shqipëris por dhe të Natos për aqë sa portet e Shqipëris kanë në nësi strategjike për aliancen. kjo qeshtje do tjetë një qeshtje rëndësishme me debatit sa po të hapet parlamenti i kyqur në mënyrë antikushtetuose dhe antiligjore nga rama dhe linda e parlamentit. Pra, nështë edhe njëherë falënëroj aleancën për qëndrimin e saj në mbrojtje të interesave jetike të shqiptarve dhe dizaprovimin e hapur të projektit mashtrimit të Porto Romanos, në cilën e dirama kërkon të mashtroj shqiptartë dhe Aleancën e Atlantikut të Veriut. Faleminderit.